Një apartament në afërsi të presidencës në Tiranë është përfshirë nga flakët në orët e paradites. Zjarri i ka rënë në katin e 6 të pallatit në banesën që përdorej për biznes. Paraprakisht dyshohet se flakët mund të jenë shkaktuar si pasojë një shkëndije elektrike. Zjarri është vënë në kontroll nga zjarr fiksi, ndërkohë që dy banorë të këtij pallati u asfiksuan dhe u dërguan në spital.